bashkimin dhe marrni veprim dje. Në përgjësi ne jemi të vedishem se ka disa fikfame të ndryshme politike, por mendojmë e se akuza ndaj NATO-s për gjenocid ose për pra dhe ato identifikimet si kanë qenë deklarimet e zëveçministës kanë qenë pafranush. Kisha pas veç një thire për qytetarët e Kosovës, për shqiptarët, gjithë që jetojnë në Evropë, nëse kanë shtetësie drejt vote, ta shfrytëzojnë këte, pa ta shfrytëzojnë drejtën e votës, tjenë qytetarë aktiv të Evropës, se ka plot që dialogu është i pa alternativë, duhet vazhdan ambasadori Scott me drejtë ka thonë që vendosja e pengesha për dialogu, se vetëm fajqimi i falës jetër nuk është në regullë. Ja, për shembull, nësot vijë nga tri vend lokacionet të tri masakrave ma tragjike që i ka pësu popli Kosovës, vipi nga Krusha e Madhe, 240 e pak, 43 qytetar, vi nga Krusha e Vogël 113, qindra në Suharek, edhe na me gjithë këtë situatë dhe jemi ullë në tavolin. Edhe imaginoni ju me i thonë tani Kosovës, plëtëso kushte ti për marë në tavolin. Pra kryë një listë detyra, ose e haveç me kja, si ka arë puna kështu. Unë bëj apel që të rikthehet tavolina, dialogu, të zhjithën temat e mbetura, të hapura, në mes Kosovës dhe Serbisë, me njohje reciproke, në kufit e gjistus, pra, e ku do të kishim edhe një mardhanje ekonomike, tregtit lirë. Gjdo legje ka kosto në vetë, sa e që i bëtojmë një legje, është edhe kosto e financiare, edhe ligji sotë ka kosto të veta, kosto janë të gjitha, pra, kosto e financiare, aja që mungën bugjet, por pashtaj edhe kalkulimet se çka ndodhë me atë pare, qila nëse nuk përfundon në këto lojra, çka ndodhë me te? Aja pare një mënyra për një tjetë qarkullon në ekonominë e vendit, dhe mënyra tjera, prapse pra bugjeti ka tyrat e veta, se për këtë vendet të punës që jemi të kachim, pra me u interesu, si mi të ajtu, gjitha ta tri e treja që ndoshta kanë punu, mirë po ju e dini, mundësit janë me gjatët kufizume, fra, është një mundësi e fështirë, një venit punës, i kemi pas të shqetsim për njërës që janë punësumë, për familjet, për gjithë, por është një logari e bane, e vërtit ato pasoja tira të shia kanë qenë matë moja se të të mira që për i cekim, pra, është një kaos total, një abuzim total, edhe është mirë që pëndalen, dhe thëtë ne e kemë kry pjeshen tonë, ta ne e ka parlamenti pjeshen e vetë, ata që kanë pas pikfami për ne, na ua kemi këthysat, e kanë të drejten me vendohë sa ma shpetë. Në gjitha të ne do të bojmë përpjekje bashkë me ta, fra me avancu ma shumë që mos me ndohë pritja e gjatë në kufi, veç na kemi hek pjeshen tonë, dhe qohem tani që do të amenagjojmë këtë tjetën.